Falim dere shumë, falim dere shumë, zonja dhe zotri, misafir të ndëruar mirë mbrëma dhe mirë se vini në show spektaklin ton dhe t'juajen në Odeon. Mirë mbrëma na e, mirë mbrëma të uta, mirë mbrëma viti dhe mirë mbrëma t'lu.
mirëmbrëma të gjithëve, mirëmbrëma Kosovë, mirëmbrëma Shqiptar, kudo që të jeni, janë gado që të jeni. Ja ku jemi këtu bashkë, jemi këtu në sheshin e fjalës së mirë, këngës së bukur, në Odeon, në Radio Televizionin 21. E historie një këngë, zemra ime plasin, në realitet këtë tekst e kemi shkru bashkë me Mirin, melodin kushtimisht e kam bërë unë, apo kryesisht unë, e ka orkestru Fatos Sanolli, dhe doli një këngë e jashtë. Një balad shumë e bukur që unë e kam në top 5. Dhe në ecim tutje me spektaklin tonë, do të kemi edhe në këtë javë shumë qka të bukur. Do të kemi mësafir të veçante, do të kemi humore, do të kemi gjëra që do të bëjnë vikendin tuaj sa më të bukur. Këtu në sheshin e fjales së mirë, bashkësin e Odën tuaj, që është teatri modern. Do të vinë në vazhdim, me humorin, alegorin, e satirën e tyre, artistet, e humorit, Dada Hyr dhe Kulja! Po që shenë braj një mira, që është lutë për Bajrama, për hajrë këtë Bajrami, në e më tëndë, e ishtot la këtë shqiptore këtë dëqenë. Falem derit për hajrë dhe ty më i kude. Ishtot la për të njëve shumë të mirat. Ishtot la për hajrë, e me gzime jo si korune, me nervoza, mikje, lëra, në e më mo që të më ka orë. Për Bajrami nervoza. Mërja i njëre e ma jëtë. Të dhe të? Këtu rokot mërë, qka u bë tepër, u bë tepër. Se? Pa lebe, po është dhotin, të mëngutës, gjithë e mëngutës, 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 mëngutës. Po dikur u bë bëdë. E qa u bë? Qëre qa, pithëm. Ta është të njëri, ta është kjo maqina e lomës, ta është diqka u prishë, se kejtë teshat për mi zvëglën. Po. A di qa tha? Je tha maqina, tha po punën shumit, tha po frigoriferi, tha po t'i zvëglët. Për një brehje që t'ina, që t'i të jënë burat, t'u t'lash të rokot. Pa di qa boni kë jemi, e qam tha. Tha shë i zamëra, për shkojnë a dikën për vikendën e t'je për t'knoqën, që si në konë më ti. Po mërë tha, miro pofshim t'anën. Lina jënë rëkot, se unë i kësha bërë një dështeshat që të në mëdesëve që atë, e i pajlo isha të minja të përde, kraj po henë dhe po më këshyrë dhe me kësha kjo, ta shumë të i bugati që të tesha, mi që unë ka tënë të do kësherit, me tha se në të i ekë për bëgë, a ju nalë po më këshyrë, po më këshyrë, edhe i ki pak si të dhera që atë jadet, po të ta po një rovshin, tha ta man teshat e tua, nuk ka kanë bashtu hjek për bëgë. Me rëkot. Me rëkot dhe? Me për që me më rëkot. Që? E zëtë, zëtë. He? Qka për më këshyrë? Ishi në arpë i punë e undë. Po jo, që atë SMS porzit më bëjshë mu, korë një SMS di shka më korë. O, qërë, kështu të kalzu për burin, a këtë haruva mëri që të më trëllojti. Ha? Tu hi më rena që tu, a di që më bo një vakia. Po që të shka më shkushë, di shka? O, Allah! Tu hi unë SMS, tërtë. Qka me po na em, po shkërun. Zuj, nëse jeni halo gjallë, me kujdes në alë në kjerën, edhe shërofat e rutave shtërngoni se na kemi haru. Oj, qy, po mujtë me shku, papa, ku për muhe? Me ndreqe! Po zëmiri me rjeni me ndreqe një shtërngu. Mirë bërë! Ja, unë mos, isha qa me bëfi nervose, mishë knej Bajram, knej nervos të bo, na të thiri gani policin. A lë gani ku je, ty bëtha që tha të daljom, pa di pe pune. Po. Thash, me njëherë, hajde ko edhe t'pina kafe, thash, disponohëm, flosim, shtina për halë, bojna hajgore, tana, ta erdha. Që ta tira dhe ty dje, është ma mirë ma kala blak ma... Kërë po buhme, bashkë po të knoqëm se piti që asë pëni njeri. Për dhe... Për vëllohen. A një kësh marat velin, a për dhe kësh marë velin me vete? Po? E, kësh marë velin me vete. A i velia i ko, ko gjatë të vje? Po. A dhe në pa martu. E tash, ka full, a dhe në të full motit me një femën. Po. E na ty beketu pa të më gëzu të shmajt, e tash ta pide na fa kape mer. Dhe në pëll E unë e pak si ti në zakë shëpëpëj, o vele, aja, ta shqabone me atë qikën, ta undom. Qka, thash pëse?
Ta se patëm shumë senet për bashkë, këta bashkë. A një dhe për që ta më do? Po ta shë po bashmir për që ta më mirë. Po pra? Jo, jo, tha nuk o dhe bashmir, dhe shqyrmën, nuk o bashmir. Jo, tha nuk o bashmir, se duhet të bëjshim qiqin në kom. I pas ka që mu shakë. O, zëtë, zëtë. O, në pimar për saja bati këta, përë. Erdhëm për i punë e undë. Po? E, thasht t'ingu, se pa. Ha. Pi thëm ganis. Gani për vez burin, pi thëm, o, buri jam, qa përbëjna për një maj? Po? Qar dite i bjen? Thasht e hone. Tha, fëtja pasull. A, qa të di qëri ti pasull? Ku, ku për poshtër. Kaldë i gani e kish po e jupin me bob të vetin. Në pun të vetë. Pun të vete? Në pun, e kishë po të pun. Kër e kishë full, që jo pa e miraj, qeve gani me të kalzu, thot një shok e tem, thot, jelen baba i vetë një copë tokë, thot këgja, edhe i thot, mjell, thot kikirika, sot dytë po flejnë, tha në pare. Ta mu baba e më tha ma la një copë tokë, edhe ma boni bëmëre që ka dush me to, që ta sot po flejnë a dytë më bërgë. Kanë mjellë diqka të mirë? Jo, po vëllohet. Qka s'kallëzik e ganija? Qka ma dresht nuk o, e një dhe kur t'a pra t'lokën? Jo, që fa? Se kini jo? Ja. Ma s'baj gare? Jo. Ja, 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 s'pas keni kur që... Ja, që ta shqa këmi u kallëzu, këmi u tra në kërëj. Ja, dini që policia nga të stadionit. Apo e nërë? Po. Tash, me dhe stadionit edhe këtu, që aty si në midis rrugë e është një plakë këmë dë thosë. E tu heca, plaka pin i të qilë të thisi i doli 20 euro. E mërë gani ata 20 euro dhe amon, luk e dhe që dhe zë të kanë rojë, amon, shtinit thesë. Kure mërë kjo e qilë të thisi në mishti, kure këqy pëllat thisi pare. Ha. Të të i luk e thët, ku i mure të në këtu pare? Të të e, djoli e... Unë e thotë të kom shpinë të stadioni. Po? Këtët po? Të të kretë soherë që të ka lojtë ata gjinja mu shliru, këtë avim pëshurën të në bërtemin. E të kjo mbu nërvëz një ditë, të të kom dollë, ti kom blejtë që tu gërshon, të një por gërshon, të që ka të noja. Po? Tha edhe tha ishë më shifë aty të ka qukba që është, ta si vike dikështë ta mu shliru, ërë kjo të nëzirë gërshon. Që ti 20 euro e ata këpës? A jetë ka një këpës? Kjo më shqesin, aj bravo, tha. Valon, luke nuk oke fërte u. Po e thanë kitë thesin tjetër që aki, po e thanë kitë thesin tjetër, tha ka posë dhe asë, tha që s'ka ndosht me pagu. Po ka më shqesin me orë, ku që pas kalon të akota. E, u plok e hëra, mi thonë nga njësë më nga njëftu me qatë plok. Po, vëlla. Në bënë një kisha, nërsa në mësë në i sen. A i shuk i e më fanë bacon, ka thonë? Ka thonë gëzimet i... Qa ka thonë? Miqësia. Miqësia ishtën gëzimet. E? Dhe i përgjysmon shqetsime. Po, pra, që? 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 Po, pra, që